Pjell nëna jo plak, se di se shi plak, në Angli, të rasin kajnë në gjithë botën, nuk din boks, po din me të vra. Me të fut plumin mes Londrës, a bani flamurin pidhi nëns, kam respekt gja për shqiptarët, po shqiptarët do ta vejmë gjumën. Kar, o kar, e bani, e bani për famë, o kar, me marr popullin shqiptar. Po pra, rrëtkaj, se di se në dhe po në shula shqiptarët. Edhe di se shqiptarët janë këtë botën. Ai ka më tjera prap. Po pra, po e di se shqiptarët e kanë qef sportin, e di se shqiptarët qinat edhe të vrasin, janë edhe bënë shula, se kanë edhe lek për të thy kryet, edhe japin lek, e japin që s'japin. E do të bënin flamurin. Se ka shqiptarë dhe kosovarë, se kosovarët i kanë po në këta për komente në për meme, respekt të thonë, ki fitu zemrën e shqiptarëve. Kosovarë. A pjell nana e? Na shqille pilla shqiptare, kosovare, sa dusha i me qëtë rast, e të një fshmije për ty. Iku ke kari. E ka po se u mërzita më vdek familja. U mërzita për vare kari, në dhonë kari se ku e njella, në rëndë dytë. E ti isha në për këtë, s'ke pse ma pa për famë më bish. Mu një, mu pa ti se more pjesë, hangë grushe e flitë gjumë. Na ulë këtë shqiptarëve me nërë familje. Këtë shqiptarëve na ulërë. S'muna me thonë, o, oh, box, qa boxi, thot ai, nxjerr videon. Raundi dytë, thot, good sleep. Psss, psss, se me kanë round tretë, në round katër, normal o vlla, se qa është rezistencë ke, po jo në round dytë, mos ja shi motrën. Edhe unë që s'jam boksier me hyq aty një, dy, tre round i baj. A kupton? S'po thon me boksier, po me një që di pak boks. E se po ta shi rëp ty o se po ti shi këtë rëp. Delera pjedh rëp shi. Ku i thua të potër e pjedh rëp se si rashon i rasë zaku. Shko shaj ata rëpqim. Prenga i fitoj thot një milionera, pa që i danat një milionera se ja kam qi motrën pjell, po dalën po bëj pjellin e rëpve që të po ha dajakun, e po di gjenerona për marrë 100.000, po më vdek familja, e di se nënë e motrë kur si bëj 10.000 euro më gjep, tanë jetën, atë 100.000 euro nuk e marrë. Po ja qi motrën pjell o kar. Qa thoti o shoku? Po që ata rrisi e pallka e shtu rrugët u myt mu vra me njerëz se s'du o plak. Unë me më që tip. Po thash unë, por unë e dita, por unë e pa që ke gërmazi. Që ku e boni ke gërmazi që tu, të e pa mësy ata ku e ka bo para tre ditësh, që janë ballë për ballë me njërin tjetër tu pa mësy. Dy herë ka kalu pështymen, to a pa mësy se zakun. Se e di me, i vjen aroma, kupton e grushtit, e në hap shqiptarit, se aroma se zakut ka ma shumë gjumë. Aroma grushit se zakut. Ta e pa, në shqip se zakun, rëp të e motrët, si me kanë të më pa mu. Rëp të e mo, si me kanë të më pa mu, se unë s'ja kam një den boksit. Si me kanë të më pa mu, e shqip të shqiptarin tonë. Që është rëp të pa, edhe kur po të qesa e këshua e shqip të, edhe qesa që hare karajde. A kupton? Pa e ka përse na fllishi rëp. Pa e ka burr varikarin. E ka se na mërziti me rëp shpije. Rëp të mot bash na ka mërzit. Pa e ka për të pakën ti pa të varikarin, ti pa të një 2 3 një 3 4 copë për kështu rande. Ne si jemi për kështu, pas jemi në marpi, shqiptari as për futboll, në në motor, as për boks. Shqiptari jepi hekra. Shoje hekra që aty, jepi hekra në shpinë, baj, pa që të punë e ke shqiptarin, për hekra, për pe shqiptarin e ke plak, për futboll. Për boks nuk e ke se nuk ka shqiptari strategji, nuk ka inteligencë, nuk ka pisamlik në tru, a kupton mu ndesh, mu buksit, me njerëzit taman si duhet, me pas reflekse sene. Oh, më zemër direkt me në hëp, lodhët, tak njëti ti të mu lodhë, më po të shinë anën ta fut, bip, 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 s'ke takat mo. Nuk e ti për Florian Marko, për Florian s'kam që me thonë, se kam jekë ndeshjet. Aty thotë shqiptari, ku mungo kari thotë shqiptari. Po me fusin shqiptarin, futë bje varikari. Fusin shqiptarin se e bo dajakun e. E bo dajakun, që do bëjmë, ka do bëjmë shembull, po bëjmë shqiptarin 2 metra është, më i gjatë se unë është, më i rëndë se unë është. Pak eksperiencë ka në boks, ta fusim që ty në ring. Shqipëria është në këtë nanë në bërë botës, shqiptarët kosovarët, Maqedonisë, bëhen bashkë, do shohin, do shpërtheje. Ti fusim i tra me në gjumë natën e mje, po bëj thot ai, ai Josha, qa ka ai, Antonio, po bëj se po përzomi herë qështu, po bëj herë qështu dhe herë qështu, edhe po ja fus një në pam, në gjumë, një fsham një për dy. A deshe vëmbla, do me thonë fomtë, me qenë qenë dhe mes, t'ja punë. Sikur talli karin, e keni pas tifozët. Ju jep famë, ju jep famë, fut fare, i dishin në rej, talli karin, se normal, që e ka ardhë me mërë famë, ka ardhë me plan. Edhe unë me plan. Se që kujto ti, po t'jep famë, ka të ty pa të dishin në rua, po jem shoku. Kështu është edhe puna boksit. S'ka në gjë, vetëm se unë s'jam në boks, unë jam TikTok, ai është në boks, një gjë kena, një ritëm. Barikarin. Pa është ka, pa plak. Ai rrishia motrën pill, be Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo pak se si ja mori në gojë. Ha ha ha, po të kështu, se si ki ra thot atit e ke vu në gjumë. Cristiano Ronaldo që Barikarin shifrave të lekët atij, ta kupton se me ne 3 ditë më janë nërmu shifra, se sa shifra të lekëve ka ai. Sheikët në bilardera, shia motë, se komentojnë botën, Tu nejt krah për krah me ta se e di se kush është, është kampion bote, se se mposht do të njëri kollaj. Do të dalë, a kupton, do të jetë biri nonë që dalë nga pilli apostafat për me mposht ata. Ke dalë apostafat, ta ke planifiku Zoti për me mposht ata. A do dalë shqiptari do mposhte, shqiptari a kupton zezakun, se zezaku rri me bilardera. Karin pill. Pa e ka burr vari karin. Pa e ka por se qia motëm të pa për famë, na di që në Shqipërinë. E ka por se na u Shqipërinë, por vëri kajnë, këtë Shqipëria anë në mbarë botë, qia rëp, hysha ke këta, të këta TikTokat e këtyme që janë të faqe zyrtare me pikë blu, vetëm shqiptarët komentashin, kur është ndeshja, kur fillon ndeshja, kur është ndeshja, shqiptarët Kosovës, Maqedonisë, Shqipnisë, të Kosovës i ke pas flakë sonde, pa ne i pidhi modë se ka po me shqiptarin, Ka thonë, këtë do bëjmë me na njojnë që ka dhe vëmenje, me shqiptarin, ta veme edhe në gjumë shqiptarin, ke shqiptarët të Kosovës, Shqipnisë, Maqedonisë. I kam po në komente, na për video, na për sene, shqiptarët të Kosovës, forca, vlla jena me ty, respekt, na ke përkraje, ke sot dush, Kosovës, Shqipnisë, edhe të Maqedonisë, shqiptarët e Maqedonisë. Këtë, i shqipshe unë, që jam shtu në live, unë si janë të rëpqimat, to që transmetojnë drejt për drejt, ja ku diun ç'a bëjnë se folin për ndeshjen, shkruashin këtë, vetëm shqiptar ishin. Kur është ndeshja, kur fillon ndeshja, kur është ndeshja, kur fillon ndeshja. E ka burr fare, më në dytë pa u thashë. O thash 10 minuta nuk zgjat më. Me 10 minuta thash, ndeshja mbaron thash, shpejt e shpejt. A u thash, apo kam fol me pidhin e Robert Zezaku, se s'pa marrë vesh me ka kam fol tani, se na keni qa bydhen. A u thash, u thash edhe këtë tjetër, thash ka për të hup, se në pash thash, dy herë i ka le pështyma poshtë, të e pas Zezaku në ftyrë. Dy herë, e keni vitin edhe ju, e keni pa. A u thash, unë e disha o plak, a u thash edhe tjetër, njëni që keni me mshajt me rob me motra, thash që se e fiton shqiptari, se unë e di. Unë e di, varikari. A hajtë që i shirë më pjellë. S'kena shirë për ftyrë, mi thanë ma për punë boksi kujt. S'kena ftyrë, se thot tak në zerë vidjen. Raundi dytë thot, good sleep. Psss. Psss. E su tani në i groshët, se groshët ke...